Emrimi Shën Ilia i pistës së skimit dhe teleferikut G në kodrën e diellit daton që nga viti 1998 dhe aso kohe, sipas dokumentacionit është vënduar nga Ministria e Transportit, e cila ka menaxhuar me pikën turistike dhe me tokën ndërtimore. Ndërhyrja nga komuna nuk ka qenë mundur shkaku i mospasjes së ingerencave për emrimin e objekteve, rrugëve dhe sheshëve. Alajdin Demiri, kryetar komune e saj periudhe, kujton që vendimet aso kohe që janë marrë për emërtimet e sheshëve, objekteve dhe vendeve tjera janë ndërmarrë direkt nga Ministria e Transportit dhe komuna asgjë është përfillur në këto aktivitete. Në atë kohë nuk kishim ingerenca dhe nuk u murë, që është e vërteta, na i bëm disa procese në kokë tonë, pa ingerencat e qeverisë, mirë po epilogu ishte fatal. Nuk ka vendim që të ndryshohen, nuk ka vendim që të emërtohen. Mendoj, kishte një vendim për ndërtimin e kishës, edhe ajo nuk u kontestua dhe nuk u ndalë në punimi i kishës. Mendoj se këto janë toponimet pa baza, pa vendim. Mendoj, askush nuk ka ingerenca që të... Elemi është firmë private dhe nuk meret me kësi punë. Shethë është private, ajo meret më tepër me profitin, me kyqen, shkyqen e rrymave dhe kështu me radhë. Unë mendoj se duhet jetë... Ndoshta edhe vendimi inekzistent, nëse dikush e ka marrë duhet jetë e Ministrisë të Transportit. Interesante është se përveç mos përfiljes së komunës gjatë marjes së vendimeve për emrime, të njëjtën mos përfilje ka pasur edhe drejtori që aso kohe ka menaxhuar me kodrën e diellit, Menan Mehmeti. Ai më tej shprehet se ky vendim është i marrë ad hoc dhe se për të njëjtin nuk janë konsultuar apo informuar drejtuesit e asaj kohe të kodrës së diellit. Asnjëherë nuk ka pas diskutim që emri të emërohet ashtu si tash që është emëru si Shën Ilia, që për mua është një befasi shumë e madhe. Jo, asnjëherë nuk është diskutabile se do të vendohet emri Shën Ilia dhe asnjëherë nuk është diskutuar për këtë punë. Nuk ka qenë, vetëm se ka qenë vetëm pista, të themi potok, edhe më të tjerë aerodron. Ka qenë pista, kurse teleferiku nuk ka pas emër. Po ja, pasi nuk dinë edhe drejtori general aktual se kush ka mund të bëja, atëherë unë nuk mund të jap opinionin tim për atë, mirë po është një befasi shumë e madhe dhe për shqiptarët është një ashtu demoralizuese. Nën këtë emër, të gjitha dokumentacionet që nga vitin 1998 e deri në ditën e sotme janë nënshkruar nga gjithsej 8 drejtorë në mesin e të cilëve më së shumti shqiptar, edhe atë nga vitin 1999 ka marrë në drejtim kodrën e diellit Menan Mehmeti, pas të cilit vin Abedin Imeri, pastaj Adem Neimi, pason Alajdin Asani dhe në fund dy drejtorët paralel Pero Stojanovski dhe Bekim Selami. Deri më tash nuk është bërë kërkesë në bordin e Elemit apo Ministrisë Transportit për t'i ndryshuar këto emra, ndërsa kanë nënshkruar çdo vit dokumentet e kontrollit që më parë janë bërë nga Fakulteti Makinerisë. Emra se në fjalë ka mundësi të ndërrohen tash e tutje, sepse që nga marsi vitit të kaluar komunës të Tetovës janë dhënë ingerencat për menaxhim e kodrën e diellit dhe me tokën ndërtimore. Me këtë rast, kryetari këshillit të komunës Isen Gjemaili është shprehur sot përmes telefonit se komuna e Tetovës tash tutje do të merë iniciativën që t'i ndëroj emrat të cilat nuk korespondojnë me realitetin aktual dhe rrethanat dhe pritet që në rendite të jetë edhe staza dhe teleferiku G në kodrën e diellit që mban emrin Shën Ilia, tha Gjemaili.